Ndërtimi hidrocentraleve dukshëm ka shkaktuar dëme në Malinshar, dëme ka pësuar natyra, flora, fauna dhe shumë gjallësa që kanë jetuar me shekuj në këtë pjesë të Malinshar. Dëmet nga ndërtimi hidrocentraleve nga njerëz të afërt me pushtetin vërehen dhe në rajonin e fshatit të Veshall të komunës së Tetovës. Banorët kanë njësër probleme. Disa banorëve u është marrë prona pa i njoftuar ata, dhe tashmë pronar figuron investitori. Kjo për banorët është e papranueshme, të cilët thonë se pronat i kanë të trashëguara nga të parët e tyre, kurse sot menaxhohen nga njerëz të tjerë. Krahas kësaj, ka banor të cilët thonë se edhe pse kanë investuar për të hapur për të arritur deri tek pronat e tyre, sot qasja është e pamundshme, sepse është dëmtuar dhe rruga dhe pronat e tyre. Një natyrën e ka prish, rrugët i ka prish. Ne këtë rrugën që të gjithë që kemi bajt, që kemi punu arat, ne ka banë ki Laqani, me kontributin e vete, ka banë mire, banë me kalë, ka përsishnë, me traktuar të vojt, i bëjsh në punë. Ta hien me centralën ati, i a shkep kitë beni, e në aran ma shkep ati, edhe kur kush nuk pëjton, to pranarët që punojnë këto me firmën, to këtën se kundur të atinë imi në diqka, nuk imi në kundur atinë, dhe punoha mo jo, do më tëllët këtë shati, që do pëjtoja dë një shka, ku shumaj, ku i... Kemi investu, kemi në pronat tona, rrugën e kemi qëllë vetë, me vetë kontribut 3 km për shku të arat, të arat i kemi punu, i kemi mjellë në, pa investu mas pak të 20.000 dinë dhe katunarat, shatarat se kanë punu me parë, i kom pagujt, i kom mjellë kulos, i kom bot sa ma mirë, edhe të ashtë në shkoj. Asë në shkoj të akositi, asë në shkoj të baj, pronat jenë shkat rrugë. Ma shkur të pat rrugën vetë, se si i kanë shkatru, jo sa dhe mu, po i kanë shkatru këtë fshatit, edhe e pat edhe fshatin, se ka dëmtime qamet murave, qamet pi, qasa hidrocentralit që kanë bërë privat. Ato janë firma private, mirë po prezentohen se janë gjoja se janë shtetrore, vetëm se ato tash nga kush, nga organizatat kriminale, se të thush parti, nuk o parti, se partia nuk e shkatron popullin, nuk e shkatron fshatin, nuk e shkatron rrugën, nuk e shkatron shpinë, nuk e shkatron pronat private, po ajo mundohet partia ti rregulloje, jo ti shkatroje. Edhe tash dikush thot se do të bëjnë edhe një hidrocentral. A më jo se duhet ta dinë edhe çato. Ash ti të ministra çka janë? Se kjo prona private është e shenjtë. Kjo është stacioni i fundit i çdo pronari. Është ndjenjë edhe sakrifikoje edhe me jetë. Ne kemi problem këtu me një central të kush e ka marrua këtu, edhe pronat private i ka shkatrua krejt. Edhe ma keqja është se dikush ja ka bënë të mund me ati krejt arat ne që i kemi këtu në livadhet, ja ka shkrujt ne mund të ati aje që marron në central apo pronar i tokës tuar. E tash kush ja ka bënë ato të mundshme, unë nuk e di në ashta gjigji, prokurori, publik, policia, duhet të adin ato, se si mune t'ja uzurpojsh dikuj të akën, pa më zdo në nënshkrim, dëkuj. Une nuk e di vetëm këtu, une kom një kjo para herë që i nëthë të une, se të dikush tjetër në shtë ka ndodhe në ma herët, nuk e di, a më alas kom një në boa që ka dikush, mund t'ja uzurpoj të akën, dikuj tjetër. Mund konstatohet lirisht se nga hidrocentralit që tani më është ndërtuar dhe që thiret Karanikolos, a hidrocentral është ndërtuar, me gjitha të pasojat janë shumë të pashme dhe të mëdhaja. Cilat janë ato pasoja? Duke filluar nga ndryshimi i rjedhës së lumit, i ka ndryshu rjedhën e lumit nga një vend i caktuar në vendin tjetër, sa që të lumit shkumbin, sa që pasojat vastaj vin edhe bëhen shumë të mëdhaja. Nga gryrja e tokës të lumit poshtë, sigurisht se paraqitet një rëshqitje e dheut të gjitha tokat apo arat që janë nën fshatin Veshall, dhe tani më kemi edhe plasaritje të disa shpive brenda fshatit si rezultat i qes të komplet zonës.
problem në vete, janë dy hidrocentrale që do të duhej të ndërtoheshin në Leshnic, një vend që është bërë atraksion turistik dhe vizitohet shumë dhe nga turistët e huaj. Aty punët nuk kanë filluar, por vetëm janë sjellur gypat. Krahas kësaj ndërtimi i dy hidrocentraleve, shkumbini 84 dhe shkumbini 85, shkakton dëm dhe në rjetin e ujësjellësit të Tetovës. Nga ky vend, pra si që shihni edhe pas nesh, dhe më thonë këtu kanë sjell para disa vitesh këta gypat të mëdhej që liku të cilët rrinë dhe qëndrojnë këtu. Me këte do të potencoj dhe përmenda vitet për arsye se kompania e cila ka fituat koncesion, sigurisht se kanë kalu të gjitha afatet e caktuara që ajo të mbaroj me punimet e saj për ndërtimin e këti hidrocentrali. Duhet potencoj se gjatë kësaj periude u shpal mali sharë për parë komtar dhe ndërko erdi në fuqi dhe u votua nga parlamenti ligji për shpaljen e mali sharë për parë komtar. Që duhet them që gjithçka është e reguluar me ligjë. Ndërko, pas kësaj, sigurisht se ne kemi edhe të miratuar tani më planin e menaxhimit për parkun kombëtar, planin 10 vjeçar, i cili plan në hollësi jep sqarimin lidhje edhe me hidrocentralet, që është decit, që thotë se në zonat të mbrojtura parqe kombëtare, hidrocentralet janë kategori e ndaluar. Kjo është edhe me konventa ndërkombëtare. Ashtu që nga ky vend, shumë i bukur nga natyra, por i thyrë kështu shumë rënd nga faktori njëri dhe kjo vares mbrapa e qelikut që e shumëton këtë bukuri këtu të sharit, apeloj tek institucionet përkatëse, si që janë ministrit dhe qeveria, që të del në ndim dhe të anulloj edhe këto koncesionerë të cilët kanë pas një letë të caktuar për ndërtimin e hidrocentraleve të cilve u ka kaluar afati që ti dëm shpërblen apo të kthejnë në gjendjen që ky vend të kthehet në gjendjen siç ka qenë, kjo varres të hiqet nga këtu, siç është vepru edhe me disa hidrocentrale tjera siç janë në Lubotin, në Leshk, në Bjellovisht e kështu me radhë. Ndryshe e ditë më parë, Ministria Ekologjisë njoftoi se për disa hidrocentrale ka ndërprerë kontratat, për ata që nuk janë ndërtuar, ndërsa për hidrocentralin Shkumbini 84 dhe Shkumbini 85, sipas qeverisë nuk bëhet fjalë për koncesione të reja, por për një zgjatje të afatit për ndërtimin e hidrocentraleve të vogla që tashmë kanë nisur ndërtimin.